Autori i vrasjes së biznesmenit Ardian Nikulaj në Shëngjin është nga zona e Shkodrës dhe ka dyshime të forta se ka patur akses në kamerat e sigurisë të kompleksit Koral, në pronësi të viktimës ku ndodhi edhe ekzekutimi. Në këtë konkluzion ka dalë grupi hetimor pas shumë veprimeve hetimore të kryera dhe analizimit të 10 traorëve, pamje filmike të kamerave të sigurisë në zona të ndryshme, raporton Report TV. Hetuesit kanë dyshime se për realizimin e këtij atentati kanë bashkëpunuar disa persona të cilët i kanë ndjekur lëvizjet e objektivit të tyre brenda kompleksit Koral përmes kamerave të sigurisë. Për të vërtetuar diçka të tillë, po ekzaminohet serverisi dhe qeliza telefonike të personave për të cilët ka dyshime të kenë lidhje me ngjarjen. Ka veprimet e kryera dhe marrja e dëshmive të personave të cilët kanë qenë brenda lokalit në momentin e ngjarjes, është arritur të ndërtohet një profil i autorit, i cili shfaqet i kamufluar dhe duke lëvizur me motor. Ekzekutori mendohet të jetë nga zona e Shkodrës dhe është i moshës nga 30 deri në 40 vjeç, ndërsa ka dyshime të forta që të jetë vrasës me pagesë që ka kryer edhe ekzekutime të tjera të njerëzve të njohur të botës së krimit në zonën e Veriut, por edhe më gjerë. Kujtojmë se Ardian Nikulaj u ekzekutua më 19 prill, pak pas mesdite, kurse apo kishte hyrë dhe ishte ulur në një tavolinë në lokalin në pronësi të tij, në vijën e parë të plazhit të Shëngjinit. 50 vjeçari u qellua me 7 plumba dhe një ekapi në ball, duke lënë të vdekur në vend. Nikulaj ishte biznesmen në Lezhë, ish kandidat për deputet në zgjedhjet e 2021-shit dhe kandidat për këshill bashkiak në zgjedhjet e 14 majit. Autori, siç është parë nga pamjet e bëra publike, mbante një mask, skafander, jelek fosforeshent dhe i kamufluar me veshje të trasha. Ai futet në lokal, qellon me armë Nikulajin dhe pasi kryen vrasjen me pistolet në një distancë shumë të afërt, largohet qetësisht me motor nga vendngjarja. Pista kryesore e hetimit është ajo e gjakmarrjes pasi në vitin 2000, antar të fisit Balaj kanë vrarë vëllain e Ardian Nikulajt. Pas kësaj vrasjeje në Lezhë, janë vrarë 2 persona nga fisi Balaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.